kreu aktual i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla nuk mund të ushtrojë funksionin e prokurorit, gjyqtarit, antarit të KLP-s, të KLG-s apo të inspektorit të lartë të drejtësisë. Kolegji i posaçëm i apelimit vendosi të pranojë ankimimin e bërë nga Komisioneri Publik kundër vendimit të KPK-s ndaj Ballës, që në vitin 2023 vendosi të ndërpresë pa një vendim përfundimtar procesin e vettingut ndaj Ballës. Teknologjia e fakteve të renditura më lartë nuk afekton të drejtën e subjektit për punë si një drejtë themelore e çdo individi. Por zgjedhja e bërë prej tij për të qenë pjesë e një organi kushtetues, e cila pasillte pasjen e statusit ligjor që ishte i papajtueshëm më parë, duke hequr dorë prej gëzimit të të drejtave që buronin nga statusi i kushtetar ligjor, vlerësohet si një sjellje e vullnetshme që synon rritjen në karrierë brenda sistemit të drejtësisë, të cilën një subjekt i vlerësimi në frymën e qëllimit të procesit të rivlerësimit legjitimohet ta kryej vetëm pasi ka kaluar me sukses procesin e rivlerësimit kalimtar, i cili është i ndryshëm nga çdo proces tjetër kontrolli që kryhet nga organet e tjera kushtetuese. Kjo zgjedhje e bërë me vullnet të lirë dhe mbështetur në të drejtën e çdo individi për të ushtruar profesionin e tij është e rëndësishme në këtë analizë vetëm për sa ajo lidhet me vijimin ose jo të procesit të rivlerësimit. Përsa më lartë, rezulton se subjekti i vlerësimit ka përfunduar në kuptimin ligjor marrëdhënien e punësimit si kushtetar ligjor në gjykatën e lartë për shkak të vullnetit të tij, ka kërkuar të mos i nënshtrohet procesit të rivlerësimit edhe ndërsa ai vetë ka pretenduar gjyqësisht se gëzonte statusin e kushtetarit ligjor që e bënte atë subjekt të vlerësimit dhe më pas ka hequr dorë nga pretendimi këtyre të drejtave në funksion të mos ushtrimit ndaj këtij procesi. Rethana të cilat përfaqësojnë një situatë të kualifikueshme sipas nenit B të aneksit të kushtetutës. Përfundimisht, trupi gjykues, bazuar në analizën e mësipërme, e gjen të drejtë ankimin e Komisionit Publik, duke konkluduar se vendimi i Komisionit Objekt Shqyrtimi nr. 675 datë 16/6/2023 është i pabazuar në fakte dhe në ligj dhe si tillë duhet ndryshuar, duke u zbatuar në këtë rast neni B i aneksit kushtetutës me ndalimet përkatëse. Për këtë arsye, trupi gjykues bazuar në nenin G të aneksit të kushtetutës dhe në gjurmën B të pikës 1 të nenit 66 të ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, me shumicë votash vendosi ndryshimin e vendimit nr. 675 datë 16/6/2023 të Komisionit Pavarur të Kualifikimit si më poshtë. Ndërprerjen e procesit të rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit Alfred Balla. Subjekti i vlerësimit Alfred Balla nuk mund të ndërmohet si gjyqtar ose prokuror çdo niveli, antar i Këshillit të Lartë gjyqësor ose i Këshillit të Lartë prokurorisë, inspektor i lartë i drejtësisë ose prokuror i përgjithshëm për një periudhë 15 vjeçare. Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekt të menjëhershëm. U shpall në Tiranë në datën 21/5/2024.